Po hasen probleme në dhënien e ndihmës financiare prej 40.000 lekësh që e përfitojnë rreth 176.000 të punësuar dhe të larguar nga puna. Deri më tani e kanë marrë vetëm ndihmën financiare sipas Ministrisë së Financave 55% e përfituesve. Referuar të dhënave të Ministrisë së Financave, ata që kanë marrë pagën prej 94.822 punojësve, ndërsa janë miratuar, por janë në proces lëvrimi të pagës mbi 3.000 punojës. Procesi për dhënien e ndihmës prej 40.000 lekësh ka filluar prej më shumë se një muaj, dhe që janë hasur disa probleme duke bërë që numri përfituesve të jetë më i vogël se pritshmëritë. Problemet kryesore: 1. Shumë biznese u është refuzuar aplikimi pasi kanë pasur kodin ekonomik ndryshe të regjistruar në QKB dhe ndryshe tektatimet. 2. Ka pasur probleme në datën e largimit të punojësve nga puna pasi, sipas punëdhënësve, ka shumë punonjës që janë larguar pas datës 10 prill. 3. Ka pasur tatim pagues që nuk kanë pas bërë deklarimin e tatimeve mbi fitimin dhe i kanë dalë automatikisht të refuzuara në sistem. 4. Mund të ketë pasur pasaktësi në aplikimin e kryer. 5. Refuzohen dhe ato persona që janë në më shumë se një listë page. Pra, të 2 ose 3 punësuarit përfitojnë vetëm një pagë. 6. Kërkesa mund të refuzohet edhe për pasaktësi në llogarinë bankare, por që mund të riaplikohet përsëri. 7. Mund të ketë pasur dhe mos aplikime për ndihmë nga ana e bizneseve.